Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut të Gjithëmëshirshmit Mëshirëmadh. O i mjaftueshëm për atë që kërkon mbështetjen tënde. O udhëzues i atij që kërkon udhëzimin tënd. O ushqyes i atij që kërkon ushqimin tënd. O ruajtës i atij që kërkon ruajtjen tënde. O shërues i atij që kërkon shërimin prej teje. O gjykues i atij që mjaftohet me gjykimin tënd. O pasuridhënës i atij që kërkon pasuri prej teje. O besëmbajtës i atij që kërkon besën tënde. O fortësues i atij që kërkon fuqinë tënde. O mik i dashur i atij që kërkon miqësinë tënde. Ty nuk të mungon asgjë, e ti nuk ke nevojë për asgjë. O ti që nuk ka zot tjetër përveç teje, ndihmë, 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 na shpëto neve prej zjarrit, o Zot. El Gaus, El Gaus, El Gaus, Khalisna minan nari, ya Rabb. وأنت الله مولانا الكريم.